Majoranca dhe opozita në Këshillin Bashkiak të Lezhës kanë arritur në një konsensus për të bllokuar shqyrtimin e kërkesave të administratës bashkiake. Vendimi vjen si shenjë reagimi ndaj asaj çka e konsiderojnë mungesë të paraqitjes së analizave të problemeve të ndryshme nga specialistët e bashkisë. Nuk do të harxhoj as një minutë kohë, sot as në të ardhmen, për të përzier në qërbën që gatuhet nga një pjesë e Këshillit, e manipuluar prej segmenteve të caktuara brenda dhe jashtë Këshillit, dhe që e ka skosuar vëmendjen e këtij Këshilli nga një organ vendimmarrës dhe shumë i rëndësishëm i punës bashkisë në një organ shtojtës të administratës bashkisë dhe në interes të bizneseve të ndryshme në qytetin e Lezhës. Në qoftë se do ndryshoj mendësia e vendimmarrjes në analizës problemeve do shikoj. Për të tjerë nuk do të rrim më në të Këshillit. Nën vlerësimin e nënkryetarit të bashkisë Arjan Burbullushi, bllokimi që po i bëhet projekteve është i pakuptimt. Ai i bën thirrje këshilltarëve të gjejnë rrugën e bashkëpunimit siç është vepruar deri më tani. Do të doja që Këshilli, ashtu si gjithmonë, që ka ndihmu bashkinë në vendimmarrje për gjithë ato projekte që ka fituar bashkia Lezhë, shumë prej cilave janë realizuar, të vazhdonte përsëri në rrugë për të ndihmuar në vendimmarrjen e vet. Në ecurin e këtyre projekteve dhe në blokimin e tyre. Këshilltarët gjithsesi argumentojnë qartasi se reagimi i tyre ka ardhur si pasojë problemeve të shumta me realizimin e planit të ardhurave, mungesa e investimeve dhe mos trajtimi i tyre me analizë të kryebashkiakut Viktor Tushaj.